Të gjithve na ndodh që të kemi zënë veten natën duke gërhitur ose mund të kemi një partner i cili gërhet. Nuk është asnjë gjë e jashtëzakonshme. Gërhitja nuk është gjë tjetër veçse një lëvizje e bllokuar ose një lëvizje jo e lirshme e ajrit që ndodh midis pjesës së kanalit nazal ose të hundës edhe fytit. Mund të duket e çuditshme fakti që disa ushtrime specifike, por edhe disa ushqime specifike, apo edhe çajrat mund të ndihmojnë në eliminimin e gërhitjes. Prandaj kam ardhur këtu për të shijuar një çaj, kam zgjedhur një lloj çaji i cili ka lloje të ndryshme të bimëve, por kryesisht, siç edhe duket, dominon mente dhe kamomili. Kjo sepse mentja dhe kamomili ndihmojnë në relaksimin e muskujve në pjesën e kraharorit. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që të kemi edhe një sistem nervor të qetë përpara se të flejmë gjumë. Por edhe gjatë momentit që jemi duke konsumuar një çaj, mund të bëjmë disa ushtrime që le të themi ndihmojnë në eliminimin apo në reduktimin e gërhitjes, pikërisht për faktin sepse lehtësojnë rrugët e frymarrjes. Një problem të shtuar me gërhitjen kanë personat që konsumojnë alkool, që janë konsumues të cigares, por gjithashtu edhe personat që vuajnë nga sinuset. Prandaj gjatë konsumit të çajit të shmirë që konsumin e çajit ta shoqërojmë me disa ushtrime dhe disa prej tyre do t'i bëjmë tani së bashku. Me këtë pjesën e gishtave duhet të ushtrojmë pak presion në pjesën e fundit të hundës, pra duke ushtruar presion në mënyrë që të ndjejmë një dhimbje të lehtë dhe të stimulojmë sistemin e qarkullimit të gjakut dhe zhbllokimin e rrugëve të frymarrjes. Një tjetër ushtrim është nëpërmjet kësaj pjesës së dorës të bëjmë pak presion në pjesën e poshtme të qafës, sepse thuhet që pjesa e poshtme e qafës lidhet me shëndetin e organeve të frymarrjes. Unë jam duke shijuar çajin tim deri në fund, do t'ju lej që të shkoni deri tek Indriti, tek shtëpia e Indritit. Indriti do t'ju tregoj disa ushtrime të tjera ekstra me përdorimin e jastikut, edhe disa ushtrime të cilat duhet t'i bëni në shtratin tuaj përpara se të flini gjumë në mënyrë që të reduktoni dhe të eliminoni gërhitjen. Pastaj do të kthehemi përsëri së bashku për t'ju treguar dhe dy receta të cilat mund t'i bëni në kushtet e shtëpisë në mënyrë që të reduktoni gërhitjen tuaj.